Greqia ndodhet në prag kapitullimi ndërsa vendit e nevojitet të vijë i programit borxheve nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Qendrore Europiane, që përfundon më 28 shkurt. Por ministri i financave Yannis Varoufakis dështoi të arrinte një marrëveshje me ministrat e Eurozonës për ristrukturimin e borxhit grek. Mungesa një pakti të tillë u reflektua më njëherë në tregun e aksioneve në Greqi, që të martën pësoj një rënje me më shumë se 4%. Por pavarësisht dështimit e negociatave, ministri grek i financave siguroi se Athina zyrtare do të vijë të qëndrojë në Eurozonë. Sikurse pohoi Varoufakis, synimi i diskutimeve ishte krijimi një terreni të përbashkët me kohëzgjatje 4 deri në 6 muaj për arritjen e një kontrate afatgjatë kreditimi ndërmjet Greqisë, Eurozonës dhe FMN-s. Sipas këtij arsye vërtet që nuk u arrit marrëveshja, ishin kundërshtit mbi thelbin e programit propozuar nga Unioni, që krijon një krizë edhe më të madhe sociale dhe ekonomike në Greqi. Megjithatë, Varoufakis u shpreh optimist për gjetjen e një gjuhe të përbashkët në mënyrë që të nënshkruhet një kontratë e re me Europën. Për të arritur këtë, shteti grek ka kohë deri në 28 shkurt, kur përfundon pakti aktual me FMN-n dhe BE-n.